Por ndërkohë për të rikthyer çështjes që kishim në diskutim, që është pikërisht situata problematike e tokave bujqësore në zonën e Nën Shkodrës, të cilat sipas specialistëve, shqetësimin kryesor kanë humbjen e vlerave të këtyre tokave përsa i takon prodhimit, vlerave prodhuese të tyre. Për të marrë më shumë informacione sa kon situatës sot në terren dhe përmbytjeve do të shkojmë në lidhje me gazetarin ton Mirsad Rakaj. Mirsad, përshëndetje, do donim të dinim si është situata e përmbytjeve në botë dhe në gjithë zonën e Nën Shkodrës. Përshëndetje, atëherë krahasuar me një ditë të parë situata në territorin e bashkisë së Shkodrës, ditën e sotme ka njohur një përkeqësim, bëhet fjalë për 1400 hektarë të bujqësore përmbytur në të gjithë bashkinë e Shkodrës, ndërkohë në këto momente ndodhemi në fshatin Shirsh të njësisë administrative të Dajqit, rruga Shirç darraxha ditën e sotme është e pakalueshme, niveli i ujit arrin në 80 cm, mjetet e ulta kanë të vështirë që të kalojnë. Dëmet në bujqësi edhe në fshatin Dajq janë 8 në dhaj, janë rreth 100 hektar tokë e përmbytur në të gjithë njësi administrative të Dajqit, ndërkohë situata problematike paraqitet në fshatin Robot të njësisë administrative të anës së Malit, rruga është e pakalueshme, niveli atje niveli në rrugë arrin në 90 cm, ka një prezencë më të shtuar të ujit me 15 cm ditën e sotme në fshatin Obot, por vlen të theksohet fakti sepse prej 3 ditësh rreshjet e shiut janë ndaluar në territorin e bashkisë së Shkodrës, por sipas banorëve ky është një tregues i qartë se përmbytja dhe shtimi i nivelit të ujit vjen për shkak të shkarkimeve nga hidrocentrale, duke qenë se rreshjet e shiut për hir të së vërtetës ka 3 ditë që kanë pushuar në këtë qark. Ndërkohë, sa i takon furnizimit me ujë të pishëm në fshatin Obot, është problem pasi prej disa ditësh ata furnizohen me ujë të pishëm duke pas parasysh se nën stacioni duke pas parasysh se ujësjellësi Ublika 1 ka dalë jashtë funksionit pasi është i përmbytur. Po ashtu kemi situatë problematike në bashkinë Vau të Dejës, në fshatin e Dikmil, ku janë dy ura të dëmtuara dhe çka ka bërë që komunikimi mes fshatrave të jetë i pamundur. Po ashtu sa i takon zonave malore, situatë problematike paraqitet në aksin qafore dhe momentalisht është i pakalueshëm ky aks për shkak të rënjes së orteçeve të dëborës, është duke u bërë prej ditësh pastrimi atje me mjete dhe punëtor nga autoriteti rrugor shqiptar, por sërish rruga mbetet e pakalueshme pasi pastrimi i orteçeve paraqet le të themi edhe rrezikshmëri për punonjësit atje. Po. A kemi raportim për shtëpi të cilat mund të ndodhin në ujë apo për evakuim banorësh? Ndërkohë për zonat malore, sa i takon rreshjeve të dëborës dhe bllokimit të rrugëve, ti referove furnizimin me ujë, por do të ndinim a ka probleme me furnizimin me energji elektrike? Po, ka fshatra në malsinë e Mallit, janë fshatrat Lëpusha, Kelmendi që kanë le të themi ka prezencë dëbore, po ashtu dhe fshati Bog ka patur probleme me energjinë elektrike, probleme të vazhdueshme, megjithatë në këto momente që flasim energjia është rikthyer pasi janë disa grupe të OSHE-s të cilat po përdorin në terren në këto zona për të qëndruar në gatishmëri sa i takon furnizimit të plotë me energji elektrike në këto zona. Ka patur problematika në zonën e Të dëgjoj, Mirsad. Siç duket situata sipas raportimit të kolegut Mirsad Rakaj, mbetet ende problematike. Të shpresojmë që grupet e punës në terren do të kenë mundësi të asistojnë banorëve, jo vetëm sa i takon nevojave bazike, por dhe zgjidhjet e problemit që ka sjellë përmbytja, një histori tashmë kjo që është historike, le të themi, për sa vite ndjekim situatat në zonën e Nën Shkodrës, por dhe për zonat malore.